Partia Demokratike humbi zgjedhjet e fundit në të cilat, miqtë e mi, Edi Rama, Volli, Bleu, Grabiti, dy herë më shumë vota se sa në zgjedhjet e vitit 2017. Pa diskutim, por prap duhet jemi, duhet ja themi vetës të vërtetën sy. Në qofë se Edi Rama nuk i fitoj zgjedhjet, edhe këtëm kam bindje absolute, Partia Demokratike nuk i fitoj zgjedhjet. Dhe unë nuk mund të them atë që s'është. Do jap një dhënë. Ditën e zgjedhjeve në darkë, polsteri më serioz që kishim, ai që bërë të anketën, pyet zgjedhësit shqiptar, zgjedhësit demokrat, pse votuat, për ke votuat në Parti Demokratike? Vetëm 1.5% e atyre për Lulzim Bashën. Vetëm 19% e tyre votuan për kryetarin. Të tjerë për Partinë Demokratike. E kundërta ishte raportin në kampin tjetër. Pra, ne erdhëm, unë s'mund të them që ne fituam, se në të mënyrë nuk fitohet. Jo, them unë. Unë të afrohesh, mund të shkosh diku, po. Pa lider, ndodhi kjo. Ishte humbja e dytë e madhe. Çfarë bëri? Tani, se unë do flasë me ju, si që i çfarë bëri, zotëria? Zotëria, edhe unë i thashtë të zyrë, sigurisht, ja o them unë ju këtu, edhe do flasë më poshtë, unë absolutisht nuk do t'a ka përdia ma, personalisht. Por kisha disa problemet mijat, që do t'i, por kjo ishte pa ka përdishme. Unë me dy herë zgjedhjet, tani, unë me njerë do t'i kishë, po unë me dy herë do t'i kishë. I them, po zotëria. Qarë bëri, i them edhe unë i tregoj të gjithë skemen e 2001-shit. Si arritëm ne në 2001-shin, që në fakt të thëm ju të gjithë i kisha kundër, në atë kohë, themit vërtetër se ishin të majtë shumë në pushtet ku doa, më tonë, dhe ata ishin, po. Si arritëm ne, me fakt e dokumenta ne arritëm të vemë sankcione qeverinë e Fatosnanës. Dhe Parlamenti Europian i thash Shqipëris se Parlamenti juaj me rezolut nuk shpreh vullnetin e qytetarëve shqiptarë. Dhe në qofë se ju zgjidhni presidentin me vota socialiste, ne nuk do ta njohim presidentin tuaj. Ne si opozitë, dashur miq, e fituam një levë tani. E fituam një levë, po e vërteta është që levë përveç se këtu brenda treguam që na i grabiti zgjedhjet me fakte, me dokumenta, por përveç kësaj, vetë ata të cilët vunë sankcionet, u interesuan në çdo kohë për zgjedhjet në Shqipëri dhe Partia Demokratike fitojnë 2005 zgjedhjet. Në këtë mënyrë si veproi Lulzim Basha, për interesa, për interesa absolutisht të karrigës ti, duke shkelmuar miqët e mi, lumejt e djersës, të dhjetra mira, militantëve, aktivistëve, komisionerëve, që e bën natën ditë për të fituar zgjedhjet, ky vuri përpara karrigën e ti dhe u tha atyre kemi fituar zgjedhjet.